E një lajm të mirë e kemi për përfaqësuesin tonë në futboll, për djemtë me të cilët jemi krenarë në çdo ndeshje. Për suksesin historik në këtë fushatë të kualifikimeve në Kupën e Botës 2026, kalimin në fazën e play-off-it, me vendim të qeverisë, sot do të ndajmë 250.000 euro shpërblim. Në fazën e radhës hyjmë me plot vetëbesim. Besimin tonë në ta po e shprehim me zotimet tona për ta. Së pari, në rast të fitores ndaj Sllovakisë, zotohemi për shpërblim në vlerë prej 500.000 euro. Dhe së dyti, në rast të kualifikimit në Kupën e Botës, zotohemi edhe për 1 milion euro të tjera shpërblim. Përpara Kosovë, gjithmonë me ty. E nga kjo mbledhje do të kemi lajme të mira edhe për klubin e futsallit që po shkruan histori në gara ndërkombëtare, Prishtina 01, dhe për nxënësit që do të na përfaqësojnë në Olimpiadën e Shkencës dhe të Kodimit NEO në Orlando të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.